Të rishikues të nderuar, mi mbrëma në emisionin e drejt për drejt argument, këtu në rjetin tokësor të TVM dhe në atë satelitor të TVM 2. Sonte në argument do të bëjmë fjalë për vendimin e qeverisë së Maqedonisë për themelimin e Universitetit të ri me mësim në gjuhën Shqipe Nën Tereza në Shkup. Për pësen, rëndësin, rolin dhe funksionimin praktik të Universitetit Nën Tereza në Shkup, bashkëbisedues të mi dhe të tuaj do të jenë Ministri i Arsimit, Abdyl Aqim Ademi, Zotë Ministrë, mirëse erdhe në argument. Mirëmbrëma dhe mirëse u gjetu. Profesori universitar, Abdyl Rauf Pruthi, Zotë Profesor, mirëse erdhe në emision. Mirëse u gjeta. Dhe kolegja, gazetarja Radio Shkupit, Laura Papraniku. Laura, mirëse erdhe. Mirëse u gjeta, farën dhe profesor. Fillimisht, bisedën në argument, Zotë Ministrë, do të afilojmë me ju. Pas vendimit të qeverisë për themelimin e Universitetit të ri me mësim në gjuhën Shqipe Nën Tereza në Shkup, ju disa herë në opinion thatë se ëndra u bë realitet. Fillimisht, a mund të na flitni për idenë, për ecurinë e kësaj ëndre që u bë realitet? Po, sigurisht që ky është një vendim madhor, është një vendim i rëndësishëm, jo vetëm për shqiptarët, por për gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, por në veçantë për shqiptarët. Kërkesa e shqiptarëve për arsim të lartë nën përkujdesje shtetërore është e kahmoçme, është e hershme, por sigurisht që këto kërkesa nuk kanë filluar me kërkesën për themelimin e Universitetit të Tetovës, por kanë qenë edhe më të hershme. Për themeluar një universitet në kryeqendër, sigurisht që kërkohet edhe përkrahje, kërkohet edhe elaborime të mirëfillta, por kërkohet edhe vendime politike. Kur ne themi që u realizua ëndra, kemi parasysh edhe faktin edhe të kërkesave të mëhershme që kanë qenë për themelim të institucioneve të arsimit lartë në gjuhën Shqipe këtu në Shkup. Dhe ideja sigurisht që ka qenë për të filluar dhe ide fillestare, ne kemi thënë që në Shkup do të ndërtojmë një kampus universitar në kazermën, ish kazermën e Ilindenit, dhe këtë fillimisht kemi thënë që do të jetë për nevojat e Universitetit të Tetovës për disa fakultete. Mirë po, duke e trajtuar këtë temë në qarqe të ndryshme, në qarqe intelektuale, kryesisht, por edhe shkencore, u arrit dhe u avansua kjo ide që pse të mos themelohet një universitet i cili kryesisht do të ishte me drejtime teknike për shumë arsye, dhe pse të mos avansohet kjo ide në një institucion të veçantë arsimor. Dhe ne këtë e morëm si propozim serios, e debatuam në strukturat në ndryshme edhe qeveritare, dhe u konstatua që ideja është e mirë, por duhet një elaborim të mirëfillt, duhet një arsyetim edhe shoqëror, arsyetim edhe pse duhen pikrisht këto fakultete të jenë në Shkup, dhe argumenti tjetër ose argumentimet tjera të jenë që ky të shihet si një avancimi të drejtave të shqiptarëve në Maqedoni, si një institucion i cili do të jep kontributin e tij zhvëllimor dhe arsimor për shtetin, dhe në asnjë mënyrë nuk do të jetë institucion i cili do të dëmtoj në radhë të parë Universitetin e Tetovës, por përkundrazi ta ndihmoj të njëjtin edhe nëpërmjet konkurrencës, por edhe Universiteti i Tetovës si një universitet tani me përvojë 21 vjeçare mund ta ndihmoj universitetin e ri edhe me kuadro, edhe me përvoja, por edhe me përkraje tjera. Kështu që u arrit deri tek një zgjidhje që besoj është një zgjidhje e mirë për momentin, për themelimin e këtij universiteti. Sa shoh deri tani reagimet janë pozitive. Përshëndetet, kuptohet me hezitime të arsyeshme ndonjëherë për mos politizim të njëjtit, sepse ajo do të ishte dëmi më i madh që do të shkaktohej një universiteti, por mos partizim njën që është do të ishte dëmi më i madh i që do të shkaktohej këtij universiteti në fillim, por kuptohet edhe për krahje të vërtet nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës, por edhe nga qeveria. Deri tani nuk shoh ndonjë reagim as nga subjektet politike, mendoj reagim negativ
për themelimin e këtij universiteti dhe shpresoj që kjo atmosferë të përcillet pastaj edhe në seancën parlamentare dhe debatit jetë konstruktiv. Profesor Pruthi, si e pritet lajmin për themelimin e universitetit të dytë me mësim në gjuhën shqipe në Maqedoni? Pasi që jeni njëri nga doajenët e profesorëve universitar në Maqedoni. Po, është e vërtet se unë mbi 45 vjetë kam krye punën e profesorit universitar, ashtu që mund thua se kam një përvojë të madhe në arsimin sipëror, përveç asaj kam qenë mjekosisht edhe në shumë struktura tjera të cilat kanë bënë me zhvillimin e arsimit sipëror në Maqedoni, po edhe ma gjërë në rajon dhe në botë. Nga e aspekt, unë kam pas një njohuri sa i përket këti universiteti. Në fakt, unë kam qenë edhe ndoshta antari ati grupit të par, i cili ka fillu me kërkesa, qështje në fillim të viteve 90-ta, për formimin e një universiteti. Kuptuat në atë kohë, duke marë parasysh edhe rrethanat, mentalitetin të asaj kohë të popullatës jo shqiptare, etjera, ne shkuam me një gjë tjetër, filluam me një fakultet pedagogjik ose një mini universitet, por ajo nuk ndodhi, ashtu që ma vonë me vitin 94 u hapë universiteti i Tetovës. Pas hapjes së universitetit Tetovës, kuptuat pas dhe sa 10 viteve edhe erdhi deri te institucionalizimi i këtij universiteti, por gjithsesi nevoja për arsim sipëror në kryeqendër të Shkupit, në të Maqedonisë, në Shkup, ishte masë e nevojshme. Prandaj edhe gjatë them prej vitit 2011 ma kam filluar edhe ndryshime të planeve urbanistike në sepse si që dini në kazermën e Shkupit këtu, kanë qenë para disa ndërtime tjera, jo të universitete. Pas ndrimit të planit urbanistik edhe u ba kjo universitet, së pari Universiteti Balkanik, ku edhe themelus jam unë i ati universitetit, pastaj që tani edhe universiteti Nën teknik ndoshta ma te për e kishta quetur, sepse bëhet fjalë për një universitet i cili shumicën po, e programeve... Po, ne do të flasim edhe për programet. Leura, jeni një njohë se par excellence e çështjes së arsimit të shqiptarve në veçanti në Maqedoni. Pritje në fund të vitit, një lajmë të tillë për themelimin e Universitetit Shqip në Kryeqendër? Në fakt, falënderit për komplimentin, po e marrë si përgjithësi këtë që thatë. Jam mundu, gjithkohë jam serioze në mbulimin e gjitha problematikave dhe çështjeve që kanë të bëjnë me arsimin, sidomos me arsimin në gjuhën shqipe. Dhe të them të drejtën, lajmi i së diellës nuk ishte edhe aq i ri, jo vetëm si gazetare, por më me mendja edhe për gjithë shqiptarët, sepse ka disa muaj prej shtatorit, nëse nuk gaboj ministër, që dolën informacionet se po përgatitet projekti për themelimin e një universiteti në gjuhën shqipe këtu në Shkup. Dhe gjithë këtë kohë jam munduar të gjej një arsye pse nuk do duhej të kishte një universitet të këtill dhe unë nuk kam arritur të gjej as edhe një arsye kundër këtij projekti. Mirë po, ma merë mëndja se do duhet të ndanim nevojën, e cila është, e thamë, gjithë këtu edhe, nuk është diçka e re që thuhet vetëm në këtë studio, po gjithë shqiptarët e dinë që është një nevojë e kahmoçme 25 vjet, ndoshta edhe më tepër e shqiptarëve të Maqedonisë. Duhet të ndajmë nevojën prej pritjeve që duhet t'i sjellën kjo universitet. Arsyet janë nga më të shumtat, mirë po e sublimoj dhe po them se fundja fundit ilimunizmi i vërtet i një populli, një kombi, nisën për kryeqendrave, aty ku edhe veprojnë të gjitha institucionet e karakterit kulturor, politik, ndërkombëtar dhe universiteti përveç përgatitjes së kuadrove profesionale për drejtimet që kandidatët kanë të drejtën të zgjedhin, ka edhe karakterin e zhvillimit
të një kombi edhe në aspektin e komunikimit të kësaj gjenerate që nesër do të merë fatet e kombit në duart e veta, pra komunikimi një vetëm aftësimin e tyre profesional, mirë po edhe një komunikim më të gjithanshëm me gjitha aspektet e jetës, qoftë në aspektin politik, kulturor, urbanistik, e kështu me radhë. Zotë Ministër, pas 21 vitit të funksionimit të Universitetit Shtetëror të Tetovës, ne kemi një universitet të ri me mësimin e gjuhën shqipe në Shkup. Është koha për të festuar. Ashtu ishin edhe reagimet pothuajse të gjithë se shqiptarët në Maqedoni duhet të festojnë për këtë projekt. Por a mund të na thoni se a kishit problem konkretisht me partnerin e koalicionit qeveritar për realizimin e idesë suaj? Si u prit kjo ide? Kishte kundërshtime? Ju desh më tepër kohë ta elaboroni pse dhe arsyen e ekzistimit të këtij universiteti? Po, ashtu siç edhe Laura paraprakisht tha, ideja ka filluar të konkretizohet diku ka muaj shtator, duke përgatitur edhe arsyeshmërin, pse duhet të funksionoj një universitet në Shkup, pra në gjuhën shqipe. Dhe sigurisht që në atë periudhë kanë filluar edhe diskutimet në strukturat qeveritare për të arsyetuar, më mirë me thënë, themelimin e një universiteti të tillë. Sigurisht që fillimisht kur është prezentuar ideja ka pasur edhe hezitime rreth asaj ka ose edhe nuk ka nevojë, mjafton vetëm universiteti i Tetovës, pastaj kemi filluar të përkrahim financiarisht nga buxheti i shtetit edhe Universitetin e Evropës si uklindore. Janë dy institucione që finansohen, duhet edhe një, nuk duhet dilemat të tilla. Mirë po, gjatë debateve, sigurisht që kanë bizutruar argumentet që në Shkup duhet të ketë një universitet dhe jemi pajtuar dhe vendimi mund të thuhet që është marrë dikur në mesin e tetorit, që duhet të ketë dhe duhet të fillojnë përgatitjet për themelimin e një universiteti në gjuhën shqipe në Shkup. Unë disa herë kam theksuar në mes rreshtash që do të themelohet, bile në disa pyetje, disa herë Laura mi ka parashtruar në për pres konferenca çka u bë me Universitetin e Shkupit, do të themelohet ose jo. Dhe unë në mes rreshtash kam paralajmëruar që do të ketë një universitet të tillë, mirë po sigurisht që pa pasur një vendim përfundimtar nuk kam dashur të dal në opinion dhe them po do të bëhet. Dhe tash qeveria qëndron pas këtij projekti, jo vetëm në aspektin juridik të miratimit të ligjit, por edhe në aspektin financiar dhe në aspektin e konsolidimit strukturor dhe konsolidimit në gjitha aspektet të universitetit të ri, sepse profesori janë shtu më me përvoj edhe rreth themelimeve, por edhe rreth funksionimeve të universiteteve, veçanërisht në fillim universitetet kanë nevoj për përkraje dhe është shumë e rëndësishme vendosja strukturore dhe vendosja institucionale brenda universitetit që tjetë e mirëfillt në fillim dhe sigurisht që rrjedha pastaj do tjetë më e lehtë. Kuptohet që vështirësit do të dalin, mirë po është gatishmëria për përkrahje maksimale edhe nga universitetet tjera. Unë kam biseduar edhe me rektorët e universiteteve publike në Maqedoni, me të gjithë e kam përkrahur këtë ide para se të miratohet, kuptohet. Dhe sot kemi edhe prononcim zyrtar edhe nga Universiteti i Tetovës, të cilët e mirëpresin dhe e përshëndesin këtë vendim dhe zotohen që do ta përkrahin universitetin në Natyrës. Zoti Ministër, në këtë periudhë përgatitore të marrjes së vendimit për themelimin e universitetit të dytë me mësim në gjuhën shqipe në Maqedoni, a keni pasur ndonjë bashkëpunim të drejtë për drejtë dhe konkret me subjekte tjera politike shqiptare në Maqedoni? Jo, sepse jo që nuk kemi nevojë ose që s'ka pasur nevojë bashkëpunimi, por me që subjektet politike janë subjekte politike që kanë edhe intereset e tyre politike, universiteti është diçka bipartiak. Unë pres që këtë iniciativë partitë opozitare shqiptare në parlament ta mirëpresin, ta votojnë dhe të bëhen pjesë e këtij projekti. Besoj që edhe partia opozitare maqedonase, në fakt tani nuk ka parti opozitare maqedonase, janë gjithan pushtet, edhe ata do ta përkrahin. Unë mund ta them që në seancën e ditës së diel
kur u miratuan dy ligjet, ishin të pranishëm gjithë ministrat, pra edhe të LSDM-s dhe ata ishin pro miratimit të këtyre ligjet. Laura, është dita e tretë e marrjes së vendimit të qeverisë për themelimin e Universitetit Nën Tereza në Shkup, është një heshtje e, të them, blokut opozitar shqiptar, përveç se me një kumtesh që ka dalur Partia e Unitetit, që ka hezitime pak më serioze në këtë projekt. E qartë, si ka hedhur dyshimet se mund të jetë një projekt i bazuar mbi pazaret politike, për cilat unë as nuk mund të mohoj, po as edhe të demantoj, sepse nuk kam qenë pjesë e këtij procesi, dhe kjo është njëra prej dobësive të këtij projekti për momentin, sepse prej shtatorit, ndoshta edhe shumë më herët para kësaj, kur po e marrë të mirë qënë prononcimin e ministrit se është menduar dhe është punuar në drejtim të sëndërtimit të këtij projekti ose të kësaj ëndre të shqiptarëve, ka pasur një mungesë totale transparencës nga ana e Ministrisë Arsimit, po edhe të partisë në pushtet, Partisë Shqiptare, e cila, të jemi të sinqertë, është duke e pranuar edhe duke e proklamuar si një arritje dhe si një kapital politik të vetin. Dhe në këtë aspekt unë mendoj se janë treguar shumë të shkathët, e kanë vënë opozitën shqiptare të mbështetur për muri përpara një akti të kryer, sepse të dalësh të kundërshtosh idenë për themelimin e një universiteti në gjuhën shqipe, aq më tepër në Shkup, i cili është me rëndësi jo vetëm për shkupianët, por për gjithë shqiptarët e Maqedonisë, është një lajthitje politike. Dhe ato ndoshta mund ta kenë planifikuar, ta kenë për adut të vetin politik, për të tërhequr simpatizant dhe për të fituar vota në garën politike. Prillin e vitit ashëm e kemi shumë pranë. Dhe them të drejtën, ka hezitime, edhe unë nuk është që jam pa dyshime, edhe pa droj se mos ndoshta ky projekt do t'u shërben partisë BDI-së për kampanjë. Unë rastësisht përmenda pas 21 viteve që kemi universitetin e dytë me mësim në gjuhën shqipe, gjithnjë duke patur parasysh rrugtimin te të vështirë të themelimit të arsimit me mësim në gjuhën shqipe në Maqedoni, ku ne mos të harrojmë gjatë themelimit të universitetit shtetëror të Tetovës ne kishim edhe dëshmor, pra edhe viktima dhe kjo, prandaj edhe në përgjithësi quhet themi një fest dhe që ju vete thatë se është vështirë të del dikush dhe ta kundërshton. Për pjesën tjetër të cilësisë të mënyrës, mund gjerë të flasim. Profesor, a duhet shqiptarë të jenë, të Maqedonisë të jenë unanim kur bëhet fjalë për këso projekte të mëdha kombëtare? Po, absolutisht, mendoj se duhet. Këtu nuk ka dilema, atë që e tha edhe Laura pak për para, do të thotë nuk di a mund të kesh shqiptari i cili mund të kundërshton themelimin e një universiteti. Padalim të mendimeve të ndryshme ndoshta, padalim të politikave të ndryshme të partive politike ose bindjeve të njerëzve, themelimi i një universiteti patjetër duhet të përshëndetet. Dhe unë shpresoj se atë që tha edhe ministri, po edhe Laura, nuk do të ketë, them, ndoshta edhe subjekt politik, edhe persona. Profesor, kritikat vërejtje të në të mirë se ardhur, se gjithë një motojmë që të jemi me një universitet cilësor, me një universitet që do tjetë konkurent. E tani unë kuptova, disa temi kështu reagime kishte nga disa personalitete, sidomos profesor universitar ose tjerë, ata e përshëndesin themelimin e universitetit, pa dallim se kanë dilema nga ajo të thonë se për shembull duhet më tepër të jepet transia edhe cilësisë, sidomos universiteteve ekzistuese tani që janë, po ndoshta më vonë të themelohet një universitet i tillë, por ne kemi pas nevojë si shqiptar absolutisht për themelimin e një universiteti në kryeqendër të Shkupit. Dhe kjo ëndër, si them, u ba realitet, ose do të bëhet realitet, se ente nuk është ba, do të bëhet realitet dhe shpresoj se saj përket kuadrit, unë tash kam bisedu edhe për para në lidhje me këtë qështje, kuadrit cilësor, ne pa tjetër duhet të gjemë kuadrit cilësor, unë sa kuptova, do të të ndalim e fizionomisë të universitetit të ri, do të jetë edhe, themi, rektor njerin nga jashtë,
kush do të jetë, si do të jetë, nuk e di, por më lejo para se të dalim në pika të tjera ose në tema të tjera të këtij. Ne për fizionomin e universitetit do ftas një pyetje që nuk mund ta anashkaloj, i dedikohet ministrit. Jo, nëse ka zoti ministri që mos janë ndërprerë. Në vitin 94 ishte VMR-ja që ishte kundër Universitetit Shtetëror të Tetovës. Në vitin 2015 është LSDM-ja që paraqet hamendje për krahjen e këtij universiteti. Ndrojnë rolet? Jo, nëse në vitin 2004, kur u miratua ligji për Universitetin e Tetovës, Vëmboroja ishte kundër, sot Vëmboroja është pro themelimit të një universiteti edhe atë në kryeqendër, pra në Shkup. Unë mendoj që kjo duhet përshëndetur, si qëndrim, duhet përshëndetur edhe si ndryshim qëndrimi ndaj arsimit në përgjithësi, veçanërisht atij shqiptar, dhe duhet kuptuar si një reflektim që ndoshta ne kemi arritur si komp, tua mbjellim të tjerve dhe t'i bindim që arsimimi është në dobi të gjithve, jo në dobi vetëm të shqiptarve, por edhe të shtetit. Tani sa i takon qëndrimit të partisë tjetër, Maqedone, unë ende nuk kam dëgjuar në një qëndrim të tyre kundër, dhe pse dje në parlament kur u votua që të futet në rendit ata nuk votuan, kjo nuk do të thotë që ata janë kundër miratimit të ligjit, sepse do të shohim se cili do të jetë qëndrimi i tyre në debatin që do të zhvillohet ose në diskutimin në komision ditën e enjte dhe në seancën plenare. Unë e përsëris edhe njëherë pres që asnjë subjekt politik të mos jetë kundër, qoftë kampit politik shqiptar dhe Maqedonas, të gjithë të përkrahin, të bëhen pjesë e këtij projekti, sepse mendojmë që themelimi i universitetit është në të mirën e të gjithëve, nuk bëhet kundër askujt, dhe kanë kaluar kohërat kur mendohej që universiteti, nëse do jetë në gjuhën shqipe, do të jetë kundër Maqedonisë, kundër Maqedonas dhe kështu me radhë. Vetë fakti atë që përmendëm i reflektimit ose i ndryshimit të qëndrimeve brenda 10 viteve, 11 viteve, fletë mjaftueshëm për avansimin ose për ndryshimin e qëndrimeve politike rreth arsimit në Republikën e Maqedonisë. Laura, kështë diçka të shtonë? Po, dhe në plësim të kësaj që sa po tha ministri, në 2004, vërtet VMR-ja doli publikisht kundër zyrtarizimit të UTS, mirë po LSDM-ja atër partnere me BD-in, bëri gjithçka ishte e mundur për të zvaritur zyrtarizimin e këtij universiteti. Sa problemi madh deri i përmasave ndërkombëtare intervenoi edhe zyra e OSBE-s, e BE-s dhe NATO-s Maqedoni për çështjen artificialisht që u ngrit me problemin e një shkolle në Shemshov të Tetovës. Vendlindjen e ministrit, ja disa herë qëllojnë situatat të lidhen ngjarjet. Mirë po, ajo e cila mendoj se do të ishte bërë mirë deri në këtë fazë të këtij projekti, nga ana e ministrisë, po qoftë edhe nga ana e universiteteve shqiptare, apo qoftë edhe nga ana e Institutit Trashëgimisë Kulturore dhe Shpirtërore, do të kishte qenë paraprakisht thirrja, qoftë edhe organizimi i një konference shkencore, mund të ishte edhe Ministria e Arsimit bartëse, ose iniciatore e asaj konference, për të thirrë të gjithë duajenët, profesorët, universitarë dhe gjithë ekspertët e arsimit dhe për të diskutuar dhe debatuar se për çfarë në të vërtet kanë nevojë shqiptarët e Maqedonisë, për çfarë universiteti publik këtu në Shkup. Me këtë do të ishte bërë, mendoj unë, një nder shumë i madh i projekti dhe do të ishte çliruar prej kthjetrave të politizimit. Sepse deri tani vërtet ka shumë arsye të dyshohet se i njëti projekt mund të keq përdoret për nevoja politike. Marsi edhe prilli, zgjedhjet tashme i kemi shumë pranë. Zoti ministër, si do t'ju kishit përgjigjur reagime fillimisht të pakta, por të bëra në rjetë, sidomos në rjetët sociale, ku pothuajse se këtë projekt e quajnë edhe si elektoral, e quajnë si partijak, si do t'ju kishit përgjigjur këtyre thema akuzave, po vërejtjeve, ma në një mënyrë më të butë. Ose dilemave. Ajo që më gëzon derim tani, që besoj do t'jetë dhe ditëve në vim, është që shumë pak reagime negative ka për këtë projekt, dhe ato që pak reagime janë rreth dilemave
që e thashe dhe në fillim, që mund t'i kënë të arsye, është merë të partizimit dhe politizimit dhe për shfrytëzim të pojnave politike ditore. E para, kjo është projekt kombëtar dhe nuk guxon të politizohet. Ne do të bëjmë çmos, edhe si Ministria e Arsimit dhe Shkencës, që ky institucion të vendoset në binar të vërtet, dhe këtë do të dëshmojmë fillimisht me përbërjen e komisioneve anë, të cilat duhet të themelohen me njerë pas miratimit të ligjit, komisionet të cilat në një farë mënyre do të përgatisin në gjitha aspektet formimin e këti institucionit arsimit lartë, deri në zgjedhjen e organeve të saj, në zgjedhjen e senatit dhe të rektorit të universitetit. Ne jemi të përcaktuar që jo vetëm për komisionet anë, por edhe për mësimdhënësit, të jenë të gjithë ekspert të dëshmuar, të jenë profesionist dhe mësimdhënës të cilët edhe i plotësojnë kriteret. Kjo do të ndodhë edhe për një arsye tjetër, sepse struktura e këtij universiteti është kryesisht teknik. Nga 5 fakultetet, 4 janë fakultetet teknike. Dhe aty nuk mund se cili tjetë mësimdhënës. Profesori është i drejtimeve teknike, ka punuar në fakultetin teknologjik, në Shkup, dhe ende punon në Universitetin Balkanik, dhe e din shumë mirë që në fakultetet teknike nuk mund se cili të ligjëroj, bile edhe ata që kanë tituj ndonjëherë kanë hezitim të mbajnë mësim në për këto fakultete. Kështu që kjo do tjetë filtri i parë, kurse filtri i dytë kuptohet që edhe pse është punë e komisionit, mirë po komisioneve do të përcillet qëndrimi që aty do duhet bëhet gjithçka në mënyrë transparente, do duhet të ftohen mësimdhënësit më të mirë shqiptar, qofshin nga Maqedonia edhe jashtë Maqedonisë, dhe qëllimin kryesore kemi që të thithim edhe kuadrot tona shqiptare që për momentin punojnë në universitetet më të mira botërore. Unë disa ditë më herët, në rastin e 21 vjetorit të Universitetit të Tovës, takova disa profesor që punonin në Universitetin e Cyrit, në Zvicër, që ishin të gatshëm të vinin më një herë dhe të angazhohen, jo vetëm në këta universitet, por edhe në Universitetin e Tetovës, dhe kjo do tjetë edhe dera ose hyrja e tyre, këthimi tyre në vendlindje dhe kontributi tyre për vendlindjen. Sigurisht, qëllimi tjetër është që këta universitet, si pas mundësive, ta udheqë një shtetas i huaj, një ekspert i huaj, jo që në Maqedoni nuk ka shqiptar që mund të udheqin në universitet. Mirë po, duhet të pranojmë që ne jemi më pak imun ndaj ndikimeve të ndryshme. Bijem më shpesh në presion dhe mund të edhe të gabojmë në punën tonë kur jemi në presion. Përvoja deri tanishme me udhëqen e universiteteve në Maqedoni, kur njeriu i parë ka qenë i huaj, është treguar si pozitive, veçanërisht në pjesën e parë, derisa konsolidohet dhe vendoset në binar të mirë. Kështu që nëse do t'i arrijmë këto qëllime në fillim, besoj që universiteti do të ketë një rrjedh të mirë pozitive dhe do të jep kontributin në prodhimin ose nxjerrjen e kuadrove cilësore, veçanërisht atyre drejtimeve inxhinierike për cilët ne në Maqedoni, shqiptarët e Maqedonisë kemi aq shumë nevojë. Laura, a je mendimit se po të jetë një rektor shtetas i huaj, jo nga Maqedonia, po edhe një numër i konsiderueshëm i profesorëve të huaj, do të jetë një filtër si shta ministri, apo do të jetë një garanci se me të vërtet ky universitet do të jetë jashtë ndikimit të politikës? Jo, unë nuk besoj se ne mund të ruajmë ose mund të kryejmë një universitet të mirë, cilësor, nëse rektorin e kemi një francez, apo qoftë edhe një shqiptar i cili mund të jetë rritur, mund të jetë shkolluar në Francë, dhe ose në Cyri, ose në ndonjë shtet tjetër. Sepse rektori detyrimisht do të duhet të bashkëpunon me senatin, me dekanët, me profesorët, me studentët. Dhe nuk besoj se një person mundet të vendosën për cilësin e një universitet, e është shpreja me një lule nuk gjënë pranë vera. Mi, për në Maqedoni kemi një praktik, bëtë fjalë për Universitetin e Evropës Juglindore, ku gjatë themelimit dhe fillimit të punës kishte një bord të ndërkombëtar.
Ai vazhdon të ekziston bordi ndërkombëtar, i cili është më tepër kompetent lidhur me vendimet nëse do të bëhen zgjerime të universitetit në investime kapitale edhe për mjetet të cilat nuk e di nëse vazhdojnë të donohen ende prej bashkisë ndërkombëtare. Deri para 3 viteve, 4 viteve edhe merrnin donacione, mirë po tani me sa kam unë informacione janë shkurtuar donacionet nga ndërkombëtarët. Kështu që nuk them, ndoshta ndërkombëtarët mund të ndihmojnë në konsolidimin apo në aparencën në atë çka duket nga jashtë të funksionimit të një institucione, në këtë rast të një universiteti, por nuk e besoj se ata kanë komplet në dorë të vendosin nëse një universitet do të jetë cilësor ose jo. Për këtë vendosin sistemi, vendosin ligjet, vendosin inspektorët e arsimit të cilët duhet të jenë kujdestarët për të kontrolluar nëse cilësia dhe ligjet respektohen ose jo, dhe unë dyshoj se për momentin Maqedoni mungojnë pikërish këta mekanizma kontroli të cilët do të ndalonin mos suksesin ose mos arritjen e cilësisë në këtë universitet, edhe ky universitet do të jetë i detyruar të nënshtrohet ligjeve të përgjithshme, të cilat vlejnë edhe për UTN, edhe për UJL-n, edhe për UKIM-in këtu në Shkup, edhe për gjitha universitetet tjera, të cilat vazhdojmë t'i gjejmë ende në fundin e listave të radhitjeve ndërkombëtare, siç janë listat e Shangajt edhe gjithë tjerat. Profesor, si e vlerëson ju kërshetimin e një përvoje të profesorëve ndërkombëtar me ata ekzistues këtu? Do t'i ndihmoj këtë universiteti që më sigurt të haprojnë në krimin e cilësi dhe në renomen që duhet të ta ketë? Kështoni, unë i rikthehem kësaj pyetjes së më pashme që e diskutuan edhe zotëri ministri edhe Laura. Unë them se unë përshta plotësisht nuk pajtohem me Laurën në aspekt të asaj se një themi ndërkombëtar si rektor në qo se vjen në një universitet publik, unë mendoj se sa do kujdo, ndoshta jo 100%, por me një përqindje të madhe, influenca e politikës në universitet do tjetë shumë më e vogël. Pse e them këtë, sepse si pas ligjit ekzistues të arsimit sipëror në Maqedoni, kompetencat e rektorit janë shumë të mëdha. Janë shumë të mëdha dhe duke u nisur nga kjo, bile do gjëra që ndoshta deri tani kanë qenë prezente në gjitha universitetet publike, nuk do të ndodhen. E ajo më tepër ka të bënë me përcaktimin dhe pranimin e kuadrove cilësore, kualitative, qoftë nga jashtë, qoftë nga brenda. Por, një gjë duhet mos të harrojmë. Asnjëherë, asnjë universitet, jo vetëm këtu në Maqedoni, po mund të them edhe në Suaza botërore, nuk është imun nga ndikimi i politikës. Sidomos universitetet shtetërore. Laura përmendi gjitha ato bashkëpunime, haroj ta përmend bashkëpunimin me ministrin, sepse universiteti direkt është i lidhur me ministrin, nga aspekti financiar. Një universitet mund të ketë sukses, vetëm në qoftë se ka buxhet të mirë, ka të ardhurat të mirë. Financim të sigurt, po. Po, absolutisht. Në qoftë se atë nuk e ka, atëherë dasht e pa dasht do t'i nënshtrohet politikës. A unë mendoj se sa do kudo, një person i cili do të vjen nga jashtë, do të jetë, themi, një projtje, ndoshta, deri diku i ndikimit politik në universitet. Zoti ministër, për hir të opinionit, do të mund të ripërsërit një adinës të cilët 5 fakultetet do të jenë dhe ato studime programore? Po, ligji për arsim të lartë të e definon që gjatë themelimit ose për të funksionuar një universitet duhet të ketë minimum 5 njësi, që mund të jenë 3 fakultete dhe 2 institute ose 4-1. Ne jemi përcaktuar që të ketë 5 fakultete, edhe atë fakultetin ndërtimtarisë dhe arkitekturës me programe studimore ndërtimtari, arkitekturë dhe dizajn, si dhe programi studimor geodezi dhe geoinformatik. Fakultetin e shkencave të informatikës, që do tjetë inxinjerie informatikës dhe programi studimor informatike përgjithshme. Fakulteti shkencave teknike, që do tjetë me 5 programe studimore, edhe atë sistemet elektroenergetike, mekatronika, inxinjerie ekonomike,
inxhinieria e komunikacionit dhe transportit dhe inxhinieria e maqinerisë dhe menaxhmentit industrial. Fakulteti i Shkencave Teknologjike, që do të ketë dy programe studimore, dhe ata teknologjia e ushqimit dhe shkenca e materialeve dhe nanoteknologjia, dhe Fakulteti i Shkencave Sociale me dy programe studimore, politikë sociale dhe punë sociale, dhe programi studimor studimet evropiane. Pra, janë 5 njësi me 14 programe studimore, që mund të shihet që janë 4 fakultete teknike, dhe një fakultet të shkencave sociale. Arsyeja pse ka një fakultet të shkencave sociale, që sepse kryesisht në fakultetet teknike numri studentëve është i ulët, edhe për shkak të numrit të interesuarve, por edhe për shkak të mundësisë që secili mund të studiojë në fakultetet teknike. Dhe për të mbushur universitetin me student, jemi përcaktuar që të ketë fakultetin e shkencave sociale dhe me këto dy programe studimore që i përmenda. Këto janë gjitha edhe cikli i parë edhe cikli i dytë të para-para, sepse mënyra e themelimit, kur bëhet themelimi i universitetit publik, është themelohet me ligjë, me përgatitje para-prake të elaborateve për çdo program studimor dhe me pëlqim nga këshilli për akreditim. Ne të gjitha këto elaborate i kemi dorëzuar për mendim në këshillin për akreditim, kemi marrë mendim pozitiv, dhe prej këtij momenti me miratimin e ligjit mund të konsiderohet universiteti i themeluar, sepse nuk ka nevojë për akreditim të këtyre programeve studimore. Krahas kësaj, kemi ndryshuar edhe ligjin për Universitetin e Tetovës, ku themelohen edhe dy fakultete të reja, Fakulteti Pedagogjik dhe Fakulteti i Bujqësisë dhe Bioteknologjisë. Dhe ajo që është më e rëndësishme është fakti që programet studimore që janë do të jenë në Shkup nuk do të jenë të njëjta me programet studimore që janë në Universitetin e Tetovës. Kjo edhe për shkak se ne nuk kemi nevojë për prodhim të kuadrove, të cilët do të jenë suficient dhe nesër nuk do të kenë mundësi të punësohen, por edhe për shkak të mos me dëmtu njëri tjetrin këto dy institucione. Laura, si e vlerëson këtë manovrim të themi të ideatorve të themelimit të këtij universiteti që mos të ketë duplifikim të drejtime o programeve studimore me universitetin ekzistues shtetëror në Tetovë? Në fakt, ne jemi një hapësirë shumë e vogël edhe gjeografikisht. Shqiptarët Tetova dhe Shkupi kanë vetëm 30 minuta distancë kohore, po edhe Maqedonia në përgjithësi është vend i vogël dhe do të ishte mirë që të mos duplifikoheshin edhe me programe studimore në Universitetet Maqedonase dhe jo më në Universitetet Shqiptare. Nuk e di unë, me sa di, Fakultetë të Teknologjisë Ushqimore ka pasur UŠT-ja, tani mirë është që i është hequr fjala shtetërore nga titulli, një e përshëndes personalisht, ka qenë shumë e vrasht në titull shtetërore. Dhe unë ajo që nuk di, ose që do doja në fakt të mësoja prej ministrit, përse vendimi për një universitet teknik dhe kush janë ata që e vendosën se shqiptarët pas kanë nevojë për këta drejtime. Mekatronika është një shkencë, unë jam laike nga shkenca teknike, mirë po shumë e ndërlikuar që ka të bënë me elektronikën e industrisë makinerike dhe unë nuk di që këtu të kemi fabrika për prodhimin e BMW-s apo të Porsche-s ose të kemi treg i cili do të na obligonte për të nxjerrë kuadro me shumicë të këtyre profileve. Po, nëse kam mundësi. Do të them kur është jemi përcaktuar për këto programe studimore, sigurisht që është bërë në bazë të analizës për çka kanë nevojë shqiptarët në Maqedoni dhe ku ne kemi deficit të kuadrit. Sigurisht për gjithë këto që unë i përmenda, ne kemi pak kuadro. Inxhinierët e fundit mund të jenë ata që kanë qenë të regjistruar në ish Jugosllavi dhe tani së fundmi edhe në Universitetin e Tetovës dhe kemi një boshllëk të regjistrimit të shqiptarëve nëpër universitetet teknike. Dhe gjitha këto drejtime janë drejtime atraktive, janë drejtime në të cilat kur studentët do të kryejnë këtë fakultet do të mund ose të vetë punësohen në sektorin privat, ose të gjejnë punë në cilën do kompani
por edhe në sektorin publik. Për shembull, mekatronika që ju thoni ka ose nuk ka nevojë, është drejtim shumë atraktiv veçanërisht për ndërmarrjet e mesme dhe në veçantë për sektorin e automobilizmit, për cilët ka shumë të interesuar për hapjen e fabrikave në për zonat e lira ekonomike, tani më disa funksionojnë të tilla dhe pikrisht anketën që ne kemi realizuar me gjithë ata që kanë hapur fabrikat në për zonat ekonomike dhe ata që janë të interesuar për të hapur fabrika, kërkojnë profilet të këtyre që ne jemi përcaktuar për t'i hapur, veçanërisht të drejtimeve teknologjike dhe të fakultetit të shkencave teknike, por edhe të informatikës kuptohet, sepse nëse del një ose je inxhinier i diplomuar për mekatronik, do të thotë që punëdhënësi në vend që të punësoj tre inxhinier të ndryshëm, mund të kryej punën në procesin teknologjik me një person, me një inxhinier. Dhe ai është i mekatronikës, ku është informatika, elektronika dhe maqineria, dhe kompanitë mesme, të mesme dhe të vogla kanë nevojë për inxhinier kompetent, të cilët do të ishin të kombinuar për 2-3 profile të përafërta, me qëllim edhe të, sepse sot askush nuk punëson një inxhinier të cilin do të shfrytëzonte vetëm 2 orë brenda ditës, por ai duhet të shfrytëzojë maksimalisht. Kështu që këta janë bërë në bazë të analizës dhe të nevojës së tregut. Edhe programet studimore janë ashtu të harmonizuara dhe të përgatitura në bazë të nevojave të tregut. Profesor, duke patur parasysh përvojën e juaj si profesor universitar, ju ndoshta jeni edhe më i thirrur, sa ka nevojë kombi shqiptar në Maqedoni për drejtime të tilla, vizavi, sa do të jetë interesimi i nxënësve shqiptar që mbarojnë shkollimin e mesëm për të regjistruar në këto drejtime, dhe krejt në fund, ndoshta pak edhe droja e laurës, pas përfundimit të fakulteteve, ku këta të rinë do të punësohen? I hapet një perspektive sigurt? Ne nuk do të shofim, përmendoj të shqyqojmë armërin tonë me një pesimizëm. Ndoshta në këto rrethana, në këto kushtet tash të Maqedonisë, nevojat, sidomos sa i përket temi kuadrove teknike, janë ende të vogla, kërkesat për ato kuadro ende janë të vogla, por ne shpresojmë se në të ardhmen zhvillimi i industrisë në përgjithësi në Maqedoni do të shkon, do të haproj pak me hapa ma të shpejt se sa që ka qenë deri tani. Kuptohet, duke i marrë parasysh gjitha rrethanat, themi aspektet, themi politike tjera e tjera, kanë qunë ndoshta deri te friga e investitorve që të investojnë në Maqedoni, aq sa ndoshta për 20 sa vite do duhesh të investohet. Por të kuptohemi, ne asnjëherë nuk mund të përcaktohemi se si do të jetë ndoshta në të ardhmen, por pa tjetër, duke marrë parasysh atë që e tha edhe ministri, se ne, sa i përket numrit të kuadrove të shqiptar nga sfera e inxhinierisë, është jashtëzakonisht i vogël. Unë nuk them ndoshta edhe nga lëmi të tjera është i vogël, por nga sfera e inxhinierisë, ne pa tjetër duhet krijojmë kuadro tona që nesër pas nesër ata të mund, themi edhe të japin kontributin e tyre edhe në për ato zona, në për ato, themi, vende, ku shumisa, përmendoj e populatës a shqiptare. Ta është mos duhet si që ka qenë ndoshta një kohë, si, jo se mbanin mend, por një kohë kur ndoshta edhe mjeshtër e populat tjetër, Maqedona, si a është deshtë prej një vendit të transferuat në një vend tjetër, si ka qenë rasti i Kërçovës, për temi për të punuar në një fabrikë ose në si pas asaj që tha edhe ministri, por edhe ajo Laura që tha që ne nuk kemi një uri, këto me siguri janë studime programore bashkohore që i kërkon tregu i punës. Zoti ministri, a do të thotë se në këtë universitet mund të vinë edhe student nga vendet fqinje, para së gjithash kam mend Shqipërinë dhe Kosovën? Po, programet studimore janë të përgatitura në bazë të nevojave të tregut, në bazë të standardit, por edhe të harmonizuara me programet studimore të universiteteve jashtë vendit. Qëllimi kryesor është që universiteti në Shkup
të jetë qendër studimi jo vetëm për shqiptarët e Maqedonisë, por edhe për vendet e rajonit, veçanërisht për Preshevën, Luginën e Preshevës, Kosovë dhe Shqipëri, edhe pse nevojat e studentëve nga Kosova dhe Shqipëria janë të vogla për ta përstudiu në Tetov ose këtu në Maqedoni. Megjithatë, nëse universiteti do të jetë atraktiv, do të jetë cilësor, sigurisht që mundësitë do të jenë më të mëdha ose kërkesat, nevoja do të jenë më të mëdha për të pasur studentë jashtë Maqedonisë. Minimum 2 programe studimore do të jenë vetëm në gjuhën angleze, edhe atë njëri nga drejtimet nga programet studimore të informatikës dhe studimet evropiane do të jenë vetëm në gjuhën angleze. Pastaj Ministria e Arsimit dhe Shkencës do të përpilojë një program të veçantë për të siguruar bursa për studentët që do të regjistrohen në këtë universitet, plus për drejtimet teknike, për të stimuluar të rinjtë të shqiptar, kuptohet ata që janë me sukses të shkëlqyeshëm dhe me sukses të mirë që të regjistrohen në këtë universitet për të pasur numër më të madh studentëve dhe për të konsoliduar universitetin, veçanërisht 4 vitet e para, sepse kuptohet që në fillim do të ketë edhe vështirësi financiare, vështirësi në funksionim e kështu me radhë, dhe të hyrat që mund të vinin nga studentët do të ishin një burim financimi për universitetin. Kuptohet që ne do ta përkrajmë universitetin edhe me mundësim për të sjellë mësimdhënës ose profesor nga jashtë Maqedonia për drejtimet që do të jenë në gjuhën anglishte, por edhe për drejtimet tjera për lëndët mësimore për cilat nuk mund të gjindet kuadër shqiptar në Maqedoni, Kosovë ose Shqipëri. Pastaj, me që do të jetë i locuar në Shkup, Universiteti Shën Kirili dhe Metodi, do duhet të vendosë bashkëpunim me këtë universitet rreth shfrytëzimit të laboratoreve dhe kabineteve që janë në kuadër të këtij universiteti, por ta përkrahë edhe me kuadër me profesor këtë universitet. Gjithashtu Shkupi ka edhe jep mundësi për një jetë studentore më të mirëfillt, edhe për vendosje në konvikte, edhe për ngritjen e standardit studentor e kështu me radhë. Kështu që vendosja e universitetit në Shkup ka dhe përparësitë e saj, përveç asaj që e tham që është e rëndësishme për shqiptarët, por edhe për studentët i ka përparësitë e saj. Zoti Ministër, a jeni optimiste në veçanti në drejtime që do t'jenë në gjuhën angleze për informatikë dhe fakultetin e studimeve? Do të konkurojnë edhe në zonës të shkollat e mesme me përkatësi Maqedonase? Jo vetëm Maqedonas, ne presim që këtu të konkurojnë edhe jashtë Maqedonije, sepse edhe e thashë që ne do t'i përkrajmë edhe financiarisht ata që do të regjistrohen në këtë universitet. Dhe pres që vetëm, jo vetëm drejtimet që do të jenë gjuhën angleze, po dhe në drejtimet tjera të ketë të interesuar, të studiuar në Universitetin e Shkupit. Me siguri se kjo më tepër i takon komisioneve anë për themelimin e fakulteteve në kuadër të Universitetit në Nën Tereza në Shkup, mi po një pyetje, çka flasin të dhënat e juaja primare, kemi kuadër të mjaftueshëm për fillimin e punës së këtyre fakulteteve në kuadër të Universitetit? Po, sigurisht komisioni jam fillimisht do duhet vendos për vitin e parë për të pranuar mësimdhënësit dhe për të hapur konkursin, o në fakt për t'i propozuar qeverisë numrin e studentëve që do të regjistrohen në shtator. Ka kuadro, viti i parë janë lëndë të përgjithshme dhe për ato lëndë sigurisht që ka kuadro, më problematike do të jenë viti i tretë dhe i katërt i studimeve, ku kryesisht do të jenë lëndë profesionale. Mirë po, duke studiuar ose duke analizuar edhe strukturën e të punësuarve në Universitetin e Tetovës, në Fakultetin e Shkencave të Zbatuara, shihet që aty numri i konsiderueshëm i mësimdhënësve janë nga Maqedonia, një pjesë tjetër janë nga Kosova dhe Shqipëria, por ka të punësuar edhe Maqedonas, të cilët mbajnë lëndët mësimore në drejtimet teknike. Unë besoj që me të njëjtin kuadër do të mund të ambulojmë
pjesën më të madhe të programeve studimore dhe për programe studimore të shtesë që formohen si të reja, sigurisht që do të nevojitet edhe kuadër i ri i cili e thash më herët, të tillë ka në universitetet evropiane dhe amerikane shqiptar të punësuar në ato universitete. Qëllimi ynë nuk është që ata të shkëputen nga universitetet ku janë të punësuar, por të mund të vinë të mbajnë në ligjërata në një semestër ose në 3 muaj ose në 2 muaj ose 5 ditë mbrenda muajve kështu më radhë dhe të jenë përvojën e tyre të mund të përcjellin edhe tek universiteti në shkup. Zotë profesor, në katedrën tuaj kanë kaluar gjenerata dhe gjenerata të profileve, mu për këto fakultete që po bisedojmë, është vështirë të gjindet kuadër i këti loj paksa i veçantë? Si do mos vjen keqa, por këtu ndoshta nuk do të do të isha pajtu krejtësisht me ministrin, ne me siguri do të hasim në vështërsi në fillim. Në fillim do të hasim në vështërsi duke marrë parasysh se numri i kuadrit nga këto profile, profile teknike, janë deficitare. Janë deficitare, por ka mundësina tjera të cilat kuptuat ne, po mendoj universiteti Nën Tereza duhet të shfrytëzojnë, ose ne si shqiptar të shfrytëzojnë. Pasi jemi në kryeqendrën e Maqedonisë, ku ekzistojnë edhe universitete tjera, po më në fund do të jetë edhe universiteti Ballkanik, do të jemi aty ku ishi afër shumë, do të thotë disa kuadro edhe nga Universiteti Ballkanik do të shfrytëzohen. Vetëm që thash për disa teme profile këtu, kemi kuadro Universiteti Ballkanik. Do të thotë aty ata mund të shfrytëzohen, por në qovë se nuk ka shqiptar, ne mund të shfrytëzohen ma në fund pse jo edhe kuadro Maqedona, se nga Universiteti Shtetërori i Shkupit. Do të thotë do të shfrytëzohen deri në atë moment. Profesor, më falë, egzistojnë këto drejtime në Universitetin e Shkupit? Egzistojnë, po, egzistojnë, po. Gjitha egzistojnë. Do të thotë ne mund të përdorim ato kuadro, derisa nuk formohet një kuadër tjetër shqiptar. Deri në atë moment do të shfrytëzojmë ata. Kur formohet kuadër shqiptar, atëherë, gjithsesi, do të azem vendin kuadër shqiptar. Unë, Laura? Unë, në fakt, nuk mendoj se duhet të jetë atë shumë problematike çështja e sigurimit të kuadrove, sepse nëse diçka vlerësohet se është e nevojshme edhe duhet, atëherë ministria ka aq fuqi, nëse aq më tepër ka mbështetjen edhe të qeverisë edhe të gjitha faktorëve të tjerë, ka aq mundësi që ta gjenë një profesor kudo qoftë, ai qoftë në Zürich, në Francë apo këtu në Shkup dhe ta sjellën. Nuk është logjika e asaj që tani ne të hapim universitete, kanë frikë se mos disa fakultete do t'i hapim për t'ju bërë vende të reja për pune disa profesorve që ja, tani po e mësojmë që ekzistojnë edhe janë si kuadër në për fakultetet qoftë të Shkupit ose në Universitetin Ballkanik. Problemi është sa kemi nevoj, sa student do të regjistrohen në ato fakultete, sepse mekatronika ka ekzistuar në Universitetin e Tetovës dhe të paktën si pas një hurive të mja nuk është se ka pasur interesim të matë, ashtu si kurse është interesimi shumë i vogël për fakultetet teknike në kuadër të Universitetit të Shkupit. Arsia për cilën studentët nuk regjistrohen në këtë fakultete është kurikula ende e vjetëruar e këtyre studimeve, sepse do t'i duhet të rije natë ditë mbi libra për të mësuar formula pa fund edhe operacione shumë të rënda matematikore, qoftë në fakultetet teknike, qoftë në ato të elektronikës, edhe pas 6 viteve studimi, nuk do të ketë se ku të punësohet. Pra, do të jep gjithat mund, gjithat investim në vetë vete dhe pas 6 viteve nuk ka se ku të punësohet dhe me automatizëm vjen deri edhe të mungesa e interesimit të kuadrove. Duhet në fakt të bëhet shkarkimi i kurikulave, ose modernizimi i atyre, ose modifikimi në studime më të leta për të përgatitur kuadro të cilët do t'i nevojiten, do t'i nevojiten tregu, sepse investitorët e huaj të cilët do të vinë në Maqedoni, nuk do të vinë për të kërkuar këtu mendje të mëdha edhe shpikës të shkencave teknike edhe elektronike, sepse i kanë kuadrot të cilët i përgatisin
Universitet e Mere në Mendër Kombëtare, do të vinë për të kërkuar një treg më të lirë pune. Kështu që edhe kuadrot, nëse nisemi të ndërtojmë universitet për të siguruar kuadro, për investitorët e jashtëm, mendoj se që në start jemi të dështuar. Zotë Ministër? Fillimisht, kuadrot që do të dalin për këtu janë për nevojat e shtetit dhe shoqërisë, nevojat e sektorit privat, por edhe të pushtetit lokal. Për shembull, inxhinier të komunikacionit, çdo komunë sot ka nevojë. Dhe shumë pak shqiptar, ata që studiojnë në manastir, një numër i vogël, janë të punësuar kryesisht në Ministrinë e Transportit ose në pushtet lokal. Dhe për momentin kanë nevojë shumë komunat, por të mos flasim edhe për kompanitë ose subjektet private të cilët përgatisin elaborate, përgatisin plane, projekte, kështu me radhë. Dhe unë atë që thash që investitorët e jashtëm kanë nevojë, nuk do të thotë që i gjithë kuadri që përgatitet këtu do të jetë vetëm për i destinuar për kompanitë huaja që vinë të investojnë në Maqedoni, por në radhë të parë janë për nevojat e vendit, nevojat e sektorit privat. Dhe pajtohem që kurikulat kanë qenë të ngarkuara, thash që këto janë të përgatitura në bazë të programeve studimore të vend të universiteteve më të mira dhe për shtatura dhe për vendin tonë. Kuptoj që nuk mund të kopjohet e njëjta dhe të aplikohet këtu. Dhe gjithashtu pajtohem që numri të interesuarve në për këto fakultete është i ulët, sepse janë fakultete më të vështira. Kuptohet që janë fakultete që kërkojnë njohjen e shkencave eksakte, përgatitje të mirë në shkollat të mesme, dhe asnjë student nuk do të regjistrohej nëse e din që vitin e parë nuk mund ta kalon. Sigurisht që do të kërkoj një drejtim më të lehtë ku ose aty ku ai konsideron që më shpejt do të mund ta kryente fakultetin. Kështu që numri sepse rrezikohen të dy, edhe ky që mbaron elektron ose mekatronikën, edhe ky që do të mbaron fakultetin pedagogjik në Tetov ose në Shkup, rrezikohen të dy të përfundojnë të punësuar në administratë. Jo. Njëri ti është dash të studion nga 10 orë në ditë, ndërsa tjetri ndoshta 10 orë në muaj. Po prandaj inxhinierët janë shumë pak të papunë. Janë në Maqedoni numri i vogël, veçanërisht i shqiptarëve të mos flasin, i atyre që kanë kryer drejtime teknike janë thjesht të gjithë punësuar, ose në sektorin publik, numri më i vogël, dhe në sektorin privat numri më i madh, sepse industria, ekonomia ka nevojë për kuadrat profesionale, veçanërisht këto drejtimet teknike. Dhe se i takon çështjes së numrit të studentëve në ciklin e parë në të gjitha drejtimet ose programet studimore, numri është i parapart, jetë 1220, që kuptohet për gjithë universitetin, për 14 programet studimore, kuptohet që asë njëherë këj numër nuk plotësohet, jo vetëm këtu, për në asë një universitet në vend nuk plotësohet numri cili është i parapart në konkurs. Dhe qëllimi dhe ideja është që këj universitet mos jetë masovik, mos jetë shumë i madh me student dhe me të punësuar, por tjetë një universitet funksional, universitet cilësor, dhe universiteti cili do të rrath të parë, do të mund të nëzirë kuadro cilësore për nevojat e shoqërisë të tregu dhe të vendit. Profesor Pruthi, shkurtimisht, ne folëm për kuadrin, folëm për interesimin e studentëve që duhet të studiojnë në këto drejtime, shumë shkurt. Ekziston problemi me literaturë adekuate në gjuhën shqipe për këto drejtime? Dhe çka do të bëhet nëse ka mungesë të literaturës? Po, e vërtetë është se ekziston një gjë e tillë, por patjetër duhet të themi të punohet në atë aspekt, kuptohet njerëzit e universitetit, profesorët e universitetit, të cilët kuptohet do ta fillojnë punën aty, duhet të fillojnë me përkthime ose eventualisht me përgatitje të librave posaçme në gjuhën shqipe, asaj përket literaturës, literatura angleze ka, tot në anglisht ka edhe në maqedonisht, ata kuptohet që e din maqedonishtën mirë, ka edhe në gjuhë tjera. Unë mendoj se sot me hapjen e faqes së internetit ju mund të gjeni çdo gjë. Besoni çdo gjë. Pastaj unë, për shembull, sa i përket literaturës, në qoftë se këtë temë e kemi si shkas, unë them se me ligjin për arsim sipëror, çdo profesor është i obliguar të bën libër për një lëndë.
Unë mendoj se ajo klauzul duhet të fshihet prej atje, se përgatitja e një libri është, të themi kështu, aftësi. Nuk mundet çdo njeri të shuan libër. Nuk mundet çdo njeri, ose çdo profesor mund të jetë genial, por në paraqitje, para studentëve, të jetë konfus. Ashtu që ka shumë elemente të cilat gjithsesi duhet marrë parasysh edhe sa i përket zgjedhjes së arsimtarëve, edhe sa i përket zgjedhjes së literaturës, e tjera, e tjera, po mendoj të cilat... Zotë Ademi, do të ndihmoni në këtë drejtim për të siguruar një literaturë cilësore dhe mëse të nevojshme për studentët e arshëm të Universitetit Nën Tereza në Shkup? Po, ne drejm tani kemi përkthyer titull shkencor, që përdoren në universitetet më të mira, edhe pse mund të hasen në gabime teknike, gabime gjatë përkthimit, mirë po ne kemi të drejtën e autorit dhe të njëjtat mund të ri botohen si të përmisuara. Gjithashtu në bas ligjit për asim të lartë, ne për çdo vit duhet të botojmë nga 50 tituj, ose ti përkthejmë dhe botojmë 50 tituj literaturë shkencore për nevojat e universiteteve, kështu që në këtë grup, tashmë si universitet publik, do tjetë edhe universiteti në Nëna Teres, dhe po përveç kësaj, sigurisht që e thashë edhe në fillim, ne do të jemi në dispozicion të plot për të ndihmuar universitetin në të gjitha aspektet, edhe në aspektin e literaturës, edhe në aspektin e angazhimit të kuadrit cilësor, mësimdhënësve cilësor, asistentëve, pajisjen me laborator, me objekt të ri, e kështu me radhë. Po, këtu edhe u prezentua dhe në opinion maketi i parë i ndërtesave të universitetit se si do të duket. Jeni optimist, zoti ministër, se me 1 shtator të vitit 2016 do të jetë i gatshëm që objekti i ri të pranon studentët e parë në Universitetin Nën Tereza në Shkup? Jo, kështu është. Derim tani është miratuar plani urbanistik. Ne kemi filluar me njerë me procedurat për përgatitjen e dokumentacionit tjetër që parashihet mbas ligjit dhe përgatitjen e projektit kryesor që shpresojmë që deri në prill-maj të vitit të ardhshëm të jetë gati dhe të mund të hapet ankandi publik për ndërtimin e objekteve të reja, ku investimi do të jetë në mes 15 deri 20 milion euro bashkë me Institutin për Trashëgimi Kulturore dhe Shpirtërore të Shqiptarëve, kështu që viti i ardhshëm sigurisht që nuk do ta gjejmë me objekt të ri, viti i ardhshëm akademik flas. Por besoj që viti akademik 2017-2018 do të mund të studentët të jenë objektin e ri, nëse jo të kompletuar pjesërisht për të filluar studimet aty, kurse deri atëherë është siguruar... Ka alternativë ministri i arsimit? Do të jetë ose në objektin ku për momentin janë studimet e disperzuara të Shkupit, sepse në vitin e ardhshëm nuk do të ketë mas studimet e disperzuara nga Universiteti i Tetovës në Shkup, ose do të gjendet objekt tjetër në qytetin e Shkupit për nevojat e universitetit. Kështu që viti akademik 2016-2017 do të filloj me punë, ose do të fillojnë studimet, me punë do të filloj më herët, me përgatitjet, kurse për objektin, dhe sigurisht që është shumë herët për të thamë që do jetë i gatshëm. Para fillimit të emisionit, në erdhi kumtesa e Universitetit Shtetëror të Tetovës, e tira përshëndet për hapin e universitetit me mësimin e gjuhës shqipe Nën Tereza në Shkup, dhe kjo është shumë domethënëse, për shkak se kishte zëra se këto dy universitete do të kenë një konkurrencë apo humbjen e primatit nga Ministria e Arsimit. Në këtë drejtim kam pyetjen, a pritni një bashkëpunim të mirëfillt mes universiteteve ekzistuese në Maqedoni? Sa do të ndihmohet universiteti i ri? Unë jam i bindur në bashkëpunimin që do të kenë universitetet, veçanërisht Universiteti i Tetovës dhe Universiteti i Shkupit, sepse këtë do të kenë edhe obligim moral, por edhe obligim ligjor në një farë mënyre, dhe Universiteti i Tetovës ashtu siç edhe ishte prononcimi i sotëm nga udhësia e këtij universiteti, jo vetëm që përshëndet themelimin e këtij universiteti në Shkup, por janë të gatshëm të vehen në dispozicion me gjitha kapacitetet e tyre për të ndihmuar Universitetin e ri në Shkup dhe besoj në atë që thuhet dhe jam i bindur që kjo edhe do të ndodhë, sepse e thash edhe në fillim,
institucioni i ri do të ketë nevojë për përkraje të gjithanshme, jo vetëm të Ministrisë së Arsimit dhe Shkencës, por edhe të universiteteve publike, a veçanërisht të Universitetit të Tetovës. Dhe në ligjin e ri për Universitetin e Tetovës, më fjala shtetërore do të fshihet dhe do të ngelet titulli Universiteti i Tetovës dhe kjo në një farë mënyre e kthen në emrin original, në emrin e zanafillës, por edhe e hek një farmëri e largon perceptimin e ndikimit shtetëror në universitet që është shumë negative për një institucion. Laura, cili është vlerësimi jot mendimit se do të ketë një bashkëpunim të duhur mes universiteteve? Në fakt, do të duhet të ketë edhe këtë do të duhet të kërkojnë në rast të parë vetë profesorët të cilët do të angazhohen në të dy universitetet, normale dhe udhëjësia. Maqedonasit kanë 4 universitete shtetërore edhe bashkëpunojnë në ma merë mëndja shumë mirë njëri me tjetri, po gjithë universitetet shqiptare, në gjuhën turke, maqedonase, bashkëpunojnë edhe në kuadër të konferencës interuniversitare. Kështu që bashkëpunimi mes dy universiteteve shqiptare, nuk në fakt tre universiteteve, sepse ne harrojmë që përveç UTS është edhe UJL-ja, universiteti cili prodhon kuadrë shqiptar, të tillë sigur se i prodhon, në gjykimin tim jo me diferencë shumë të madhe prej kuadrëve që prodhon UT-ja. Aty janë cilësia e kuadrëve dhe të njërit edhe të tjetit universitet. Profesorët janë thuaj se në pjesën më të madhe të njëtit që ligjërojnë edhe të njëri edhe të tjetri. Ma merë mëndja që do të bashkëpunojnë, sepse profesorët kanë edhe lirin akademike, janë të reguluara edhe me liqësht edhe bashkëpunimit edhe të marrëdhënjes punës në një universitet profesori rregull dhe në tjetërën i asociuar ose me korespondencë. Kështu që unë pres të ketë bashkëpunim të mirë dhe uroj që kjo universitet të jetë një augur i mirë dhe shembulli që do të japin akademikët dhe elita jonë intelektuale të reflektoj pastaj edhe në segmentet tona tjera në politikë dhe në drejtim e tjera. Profesor, një bashkëpunim i mirëfillt mes universiteteve do të jep mundësi dhe për arritjen e cilësive dhe kriteret të cilat i dëshirojmë për Universitetin e Ri me mësim në gjuhën shqipe Nën Tereza në Shkup? Po patjetër, sepse unë mendoj se ky bashkëpunim kuptohet, të cilin edhe parafosit e përmendën do zhvillohet. Patjetër duhet të zhvillohet, s'ka dilemë. Por jo vetëm ndoshta në nivel të Maqedonisë, se do duhet në nivel rajonal ta kryejmë atë bashkëpunim, sidomos me Universitetin e Prishtinës dhe Universitetin e Tiranës dhe universitetet tjera të cilat janë në Shqipëri, publike, por pse jo edhe private. Për shembull, u përmend puna e universiteteve shqiptare, ne Universiteti Ballkanik ka ndoshta mbi 80% student që janë shqiptar. Në fakt, një pjesë e madhe, nga Lugina e Prishtinës, nga Kosova, nga Shqipëria kemi, do të ka është mjaft shqiptar, ka edhe nga Turqia, por kuptohet numri kryesor është nga këto vise këtu, duke marrë parasysh se edhe kjo universitet në të ardhmen planifikon një gjatë të tillë, do të thotë përmbledhje të një pjesë të studentëve edhe nga këto rajone, atëherë një bashkëpunim edhe me Universitetin e Prishtinës, edhe të Tiranës, edhe të kuptohet qyteteve tjera që janë në Shqipëri, do të jetë domosdoshëm. Do thotë patjetër duhet të kryhet ky bashkëpunim, por edhe mbrenda me universitete tjera, jo shqiptare, pse jo? Unë besoj se gjatë këtyre minutave ne sado pak elaboruam pse në rëndësinë dhe funksionimin e Universitetit të Ri me mësim në gjuhën shqipe Nën Tereza në Shkup dhe krejt në fund zoti ministër të në thoni shkurtimisht për etapat e arsme që ka prej të jetën, komisionet e parlamentit do të debatuar, në orën 10 është caktuar diskutimin ose shqyrtimi i ligjeve në komisionin AM, pra në komisionin për arsim në parlament, dhe nëse arrim që ditën e njëjtë të përfundojnë komisionet, më njëherë futet në procedurë, në fakt është futur në procedurë parlamentare, por diskutimi kthehet edhe njëherë në seancën plenare, dhe unë pres që deri ditën e premte të miratohen ligjet në parlament, dhe pas kësaj sigurisht që është obligim i ministrisë të propozoj deri tek qeveria formimin e komisioneve AM, 5 komisione të ndryshme nga 3 antar, të cilët më pastaj do t'i kryejnë të gjitha procedurat për formimin e fakulteteve dhe në fakt themelimin
e universitetit dhe regjistrimin e tij në regjistrin qendror dhe më pastaj është punë e ministrisë për të formuar komisionin për verifikimin e plotësimit të kushteve për fillim me punë për secilin program studimor dhe në fund është vendimi I ministrit për lejen e punës për çdo program studimor. Shpresoj që kjo do të ecë pas një problem dhe shpresoj që komisioni jam do ta kryej me sukses punën sepse punën mbarën kryesore do ta kenë personat ose antarët e këtyre komisione. Mysafir të nderuar, ju falënderit edhe një herë që ishit pjesëmarrës në emisionin debativ Argument. Faleminderit. Faleminderit. Shikues të nderuar, ndoqët emisionin e drejt për drejt Argument, në të cilin u bë fjalë për vendimin e qeverisë së Maqedonisë për themelimin e Universitetit të ri me mësim në gjuhën shqipe Nën Tereza në Shkup. Ju edhe më tej mbeteni me programet e TVM2. Natën e mirë.